Mirëmëngjes të gjithëve, jeni me RTK-n dhe po fillojmë lajmet e orës 8. Policia e Kosovës ka vazhduar aksionin e nisur para disa ditëve në disa lokacione të Kosovës që ndërlidhet me grabitjen në Suharek. Në orët e mbrëmjes është bastisur argjentaria Baraku, e cila ndodhet në qendër të Prishtinës. Kjo argjentari po bastiset për të dytën herë. Kryeprokurori i Prizrenit Admir Shala ka deklaruar për RTK-n se bastisja po bëhet me qëllim të sigurimit të provave materiale në argjentarin në fjalë që ndërlidhet me rastin. Sipas tij, nëse është e nevojshme, bastisja do të vazhdojë. Shala nuk ka dhënë hollësi rreth raportimeve se çka është gjetur brenda argjentarisë për shkak që, siç ka thënë, të mos dëmtohet procesi hetimor. Nga ngjarja në Suharek mbetën të plagosur dy policë, një i dyshuar është vrarë dhe 7 persona janë arrestuar. E para gjykatës kanë dalë 3 të dyshuarit për vrasjen e Liridona Ademajt. Për shkak se të dyshuarit mund të ndikojnë në dëshmitar, gjykata ka aprovuar si të bazuar kërkesën e prokurorisë themelore në Prishtinë për caktimin e masës së paraburgimit kundër të pandehurve Naim Murseli, Granit Plava dhe Kushtrim Kokolla. E përderisa të pandehurit u sollën në gjykat, aty pati një aksion simbolik nga kolektivi për mendim dhe veprim feminist. Ndërkaq familjarët kanë njoftuar se prokuroria u a ka lejuar që rivarimin e Liridonës ta bëjnë sot. Kryeministri Albin Kurti ka reaguar në Facebook për vrasjen e Liridona Ademajt. Ai ka thënë se Liridona Ademaj u vra me paramendim. U vra si ishte grua. Grat dhe vajzat po vazhdojnë të vriten gjersa normat shtypse patriarkale ende janë të shpërndara gjerë. Arestimi i kriminelve nuk po mjafton. Bara e padrejtësive të sistemit të drejtësisë vazhdojnë të bjerë mbi supet e grave dhe vajzave, përderisa kryesit e krimeve nuk marrin dënimin meritor. Urdhër dhënësi, dorasi dhe bashkëpunëtori në vrasjen e Liridonës duhet të ndëshkohen dhe të marrin dënimin maksimal. Kjo bëhet me një sistem prokurorial e gjyqësor efektiv dhe të vëdijshëm për detyrën e lartë shoqërore që Bartin ka shkruar Kurti. Deputeti në parlamentin suedez Magnus Jakobsson ka vizituar lokalin ku punonte Liridona Ademaj në Suedi, nga ku shpreh ngushëllime duke theksuar se e reja kosovare ishte person i mrekullueshëm. Aty në nderim të saj u ndezën qirinj e u vendosën lule. Në një postim në platformën X, deputeti suedez theksoi se Liridonën do ta kujtojnë me ngrohtësi, duke shtuar se ajo ishte një person që vlerësohej nga të gjithë. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Mbrojtja e ish-kryeparlamentarit Kadri Veseli ka kundërshtuar, siç kanë thënë, pretendimet e prokurorisë për bisedat e përgjuara në qendrën e paraburgimit në Hagë. Sipas mbrojtjes së Veselit, bisedat janë shtrembruar nga prokuroria dhe janë bazuar në supozime, thashë theme e deklarata mashtruese. Më tej mbrojtja e Veselit ka thënë se akuzat kundër secilit të akuzuar duhet të zbërthehen dhe të merren parasysh veçmas para se të konfirmohet ndonjë mas administrative ndaj ndonjërit për tyre. Kryeministri Albin Kurti ka pritur në takim për përfaqësuesit e partive politike shqiptare të Luginës së Preshevës, të cilit për te dallimeve politike lokale kanë vendosur të mblidhen rreth një liste të përbashkët për të kandiduar në zgjedhjet parlamentare të 17 dhjetorit në Serbi. Diskriminim në përfarsim, pasivizimi adresave, padrejtësit dhe shkeljet e të drejtave të shqiptarve janë çështje e brënga për të cilet ka nevojë që të flitet me zë të bashkuar e të koordinuar, u than në takim. Kryeministri Kurti u dëshiroi fushat të suksesshme për zgjedhjet e 17 dhjetorit, e të cilat, siç tha ai, kanë rëndësi të veçantë për të siguruar përfarsimin e shqiptarve në parlamentin e Serbisë, si dhe për synimet e përbashkëta për drejtësi dhe barazi për shqiptarët si pakicë kombëtare atje. Ndoqët lajmet e orës 8, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.